shumë kohë që nuk zhvilloj lojra. Davidi, me sa kujtohem më duket se në një qershor, po, në një qershor e kemi bërë lojën e fundit. Dhe për këtë gjë, ne kemi vendosur që t'ju bëjmë një surprizë. Ne sot kemi vetëm një lojë, po ajo ka shumë raunde. Dhe loja është me bota plastike. Për sa i përket dënimit, dënimi është super ekstrem. Duhet të na ndiqni në fund për dënimin. Let's go! Dhe ne kemi vendosur vetëm një resht me gota plastike. Një resht përfaqëson një round. Po tani, si do luaj, ja ju aseroj mund direkt. Ne do të hidhemi, dhe në qoftë se kalojmë pa i prishur gotat, e fitojmë roundin e parë, e po dytë e në vazhdim. Le të fillojmë! Bismillah!
Nuk e kam dhe shumë i kde lirën e bëjës, a vedi dhe unë për e të pare kam. Të do të apërzirët, me do të apërzirët. Duartë të mija, po 2 sekonda, së të vendosin dhe. Si ndjesh, Davidi? Qëfar ndjesie? Ndjesie, o... Mund të kuptosh të anje të gjitha vajzat e të quna që luen flokët e si ndjen? E di si ndjen? Si ndjesh, na i përshkruaj pak. Ok. Pse? Si. Më të jarën nërë. Se përqenj të ndjesi? Ja. Më duke se kërë kam flokët më të trash, së që e kërë. Ja të më ndarënë, se po të ndyri mirë. Avaz. Po të një, bukuria vjen e dhivje, David. Si apri të se po? Shake, shake, shake. Po bë pak bali, po skarjë. Mama, mama, mama. O, lavajë të rullë. Ka njerë jo shumë të këndshme, mish, po... Aj që më shikonë më smëtani, më lute më smëtani. Ska për të talër, këtu, David? Të që i filu e flokët? O... Dale, se kemi e këtu. Baroi. Hopa! Hajde të një me shëndet, isha ma të dali gjyre bukur. Gjate floku, u përgatit, u bëgati. Ne të shikëmi pas 25 minutash. U bëgati për në fur, flok. Po, shikëmi pas 25 minutash. Ishte rezultati. Si ju duke, me shëndet për të modeli modrës, të shkojë shumë shumë. Faleminderit. Kështu mbaj, gjithmonë. Po ju pëlqen flokët e mia, shkruani në komente! Bëni like dhe... Subscribe!